višu, po mojem romanu, ja ću više ne vet. A više ne vet? A izgjel ne vet? Vish përsët në katëll në me din që me vejt. A ka e pi din, se tash ju keni mbri një fos që leqi zgjedh një vet, për besoj që edhe luftoni për me fitu ideja juj. Qka me vesh, apo? Bë një provë. A jetë në këtë fos? Mirë shumë. Tregona që është kjo ushtru, me qka kjo ushtru për me fitu lujen? Me të ishate mija dhe do të ishate bo. Me të ishate babit, ne me qëllim bashkë si të babajt. I kemi marë bluzat, to i kemi marë numrin matë madhë, me qenë se kanë me uveshësi për njëna tjetërës, edhe na vynë pak hapsirë ma e modhe që fmi t'i veshin ma letë. Qka po ja u mërmanja, a veshën e shpejt, a veshës nua shpejt? Po. Po. A veshës edhe amara shpejt. A e një gati? Po. Në tre, dë, lëshoje nua, lëshoje amara krejt. Tash! Është më në mirish më. Cilu pak cilu të shumë për mas i kanë lonë. Sot kanë bet? Një, dy i kanë bet. Nuës, amara i veshi, krejt. A ke ushtru apo s'ke ushtru ti? Ke ushtru edhe ti, okej, proa nuk është vesh... Nuën të ke mësi ngre? Nuën e ka thonë mësi ngre, vesh më boj, se ta që kanë mikrofonat për funi krejt buzave dhe nuk mujë me ndëgju. Mirë, me njëherë për e apim dhuratën, orkestra është partneri jonë, është brindi frances që njëhet për cilësine e rubave të kërë që kanë... A kemi zhjetë kja mami? Pa më bukur ganik. Mami. Kur shkon diqan, halja mami vendosë, edhe pak. Dhe i sa t'hin klasë 7. Dhe në klasën e 7, e pas kam bu paktin që më ndi me zgjith amara vetë dheqet e sojna. Në orkestra mundeni mua në të arshësu në klubin e tyre dhe pas taj gjatë krejt vitit pa pas nevoj me i prit zbritje sezonale, keni zbritje soher që shkani janë të arshësime, ta keme t'jartë është papages. Do të ndohemi, do t'i largojmë buzat dhe do t'rikthejhemi me sfidat e arshme.